Qytetarët e Pologut dhe jo vetëm, nuk do të kenë nevojë që të udhëtojnë larg për të kaluar një ditë në ndonjë ranch. Kjo sepse prej mbrëm edhe rajoni Pologut është bërë me një hapësirë të këtill. Bëhet fjalë për OK Ranch, i cili në mënyrë solemne është hapur prej mbrëm në rrugën regionale Çellopek Radiovc. Ky investim është bërë nga mërgimtari Miralem Islami nga fshati Çellopek, i cili ka vendosur që mjetet e fituara në Gjermani t'i kthejë në një investim në vendlindje, ku tër hapësira e këtij ranchi është 10.000 metra katror. Mysafirët kanë mundësi që brenda kësaj hapësire të kalerojnë me kuaj nga njerëz adekuat për kalerim. Por kjo nuk është e vetmja mundësi, sepse qytetarët mund të përdorin kuajt edhe për rekreim në territorin e jashtë rançit. Po ashtu mundësohen edhe trajnime shtesë për ata qytetarë që dëshirojnë këtë lloj sporti. Gjendemi përpara OK Rançit, i cili është në rrugën Çellopek për në fshatin Radiovc. Do të thonë është një investim i një bashkëtari ton, shoku ton, i cili me vullnetin e vetë dhe dëshirët investimin e vetë që rrethit ku jeton t'i ofroj një mundësi zbavitje. Këtu në këtë OK Ranch, dhe me thëmë për momentin kemi 6 kuaj dhe një poni të vogël, me qka iftojmë të gjithë banorët e rrethit të Tetovës që ta vizitojnë këtë ranch. Këtu ju në Prapavi keni edhe një mini kafene, ku do të mund të prindërit të zbavitëshin dhe fëmijët e tyre të kalirojnë me kuaj të cilët janë të ushtruar dhe nuk shfaqin as një rezik për as një kalirues. Më thonë, OK Ranchi është një risi këtu dhe ne planifikojmë që në të ardhmen të ketë investime edhe të tjera, ku planifikojmë që në kuadrë të këti OK Ranchi të ketë edhe një mini vend ku edhe fëmijët do të kenë lojrat zbavitse për të, dhe ne juftojmë që në të ardhmen ta vizitoni dhe të bindeni vetë në investimin i cili është shumë modest dhe është kontribon për vendin ku ne jetojmë. Krahas tërë kësaj oferte në këtë ranch, po ashtu është hapur edhe kafeteria e cila është në dispozicion të qytetarve nga ora 9 e mëngjesit deri ora 23. Të gjithë që duan të shijojnë këtë vend dhe dëshirojnë të argëtohen me familjet të tyre, mund të drejtohen në këtë lokacion ose paraprakisht mund të bëjnë rezervim në numrin e telefonit 071 902 288.